Roland, të përshëndes. Në fakt, në këto momente, drejt për së drejti live të kam teje xhili, duke marrë me mend se ajo hija atyre pemve pas teje duhet krijojë temperatura paksa të ulta dhe freski aty në Pogradec, apo jo? Një freski e pa parë, një erë që pryn, që baba nuk ndjet fare, prandaj edhe po shoh aty strishat që janë bërë, një arratisje nga vapa do t'i bëj mirë gjithkujt, po mos jetë në punë. Po thoshim që ashtu si që dhe kishim parashikuar objektet e telerike dhe këshu, sa do të vinte dhe më tepër do të shtohej numri vizitorëve. Fundjavarrit e pikun, parashikimet janë shumë të mbara dhe prenotimet për gjithë muajin ngushtë, pasi fillon edhe muaj më i favorshëm për pushime, por zona do të thosha më e preferuar për gjithë ata që janë besnik të pushimeve që bëjnë Pogradec, mbetet zona e Vororekës dhe e Tushemishtit. Është kjo breg zonë brikëntenore që mbetet shumë e frekuentuar dhe ka qenë gjithmonë e frekuentuar. Edhe për shkak të ajrit pastër, të kyllëzimit, por edhe për shkak të ujit pastër, të rërës dhe gjithë infrastrukturës do të thoshim për të kryer pushime. Kështu që vizitorët më besnik mbeten në atë Tiranës dhe në Durrësit, por edhe vizitorë që vinë nga jashtë Shqipërisë, unë kam arritur dhe kam intervistuar edhe ata vizitorë që vinë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe që kam bler apartamente për të kaluar gjithë muajt e verës në zonën e Tushemishtit. Ne leti ndjekim nëse ato janë gati dhe po themi që Tushemishti është një aset, do të thoshim, në gjithë zonën bregdikënore. Indjekim bashkë. Indjekim. E pranushme, përbalushme dhe rediku. Këtu është më mirë, është qecë, ka pak lëvizje, dhe ndihemi mirë. Ja, shije dhe folë. Ska nevojë të flasur, flet vetë ambienti. Pas të rëti dhe rediku mirë, është e pranushme. Vetë me qatër me makinën tonë. Unë kam ardhur këtë bërë 10 ditë. Dhe vi shpesher në shpi fshati me çmim të arsyeshëm. Mirë shumë, ja si që shikoni dhe vetë, liqeni, qetësi, relax. Sa di do të këndroni? Po një tre muaj po një. Tre muaj do të rishpru, e? Po, pa tjetër. Kam bler një apartament. Mirë shumë bukur, vendi qetë. Hey, më bëri shumë përshtypje, Roland. Do më thënë, tre muaj pushime në Shqipëri, tre muaj në Pogradec në Tushemisht. I ketë gjitha, qoftë tavën me koran, apo do shëtitje, apo do liqen? Është, ndoshta do të thoshim edhe këte, që është zona me patur me ozonin, ndoshta bregu i jugut, apo Durrësi ka të jodin, por ama në ozonin më të madhe ka zona e Pogradecit dhe pikrisht kjo zona e Drilonit. Dhe jo më kote dhe ishu dhe që si komunis gjithë e Drilonin dhe jeton të tre muaj këtu për shkak të ozonit. Nuk dinim fare u dhe hejsit në atë periud. Po më thuaj pak sepse po shohë edhe nga planet që ke sjell në redaksi, Roland, që njerëzit janë në plazhe publike, pra kanë marrë çadrat me vete, i kanë vendosur vetë, peshqirat në rërë, pra, e gjithë zona aty është publike, apo jo? Po, është plazh publik. Ndryshe nga vitet e kaluara, është edhe hapësira, është edhe një shërbitore shumë e bukur e bërë aty që gjithë mund të që po i shohim në këto momente, por ndryshe nga vitet e kaluara, ka kaluar 60% është plazh publik në gjithë zonën bregdikënore, duke filluar që nga lini deri në Tushemisht, dhe vetëm 40% është që bashkia ja u ka lënë pronarëve të hoteleve dhe resorteve aty. Pra, është rritur, por ajo që do të thoja, nuk është asë një dallim midis një plazhi private dhe një plazhi publik sa i përket pastërtisë rërës, pjellëtësisë së liqenit, pastërtisë bregut apo të lulishteve. Gjithçka, domethënë, nuk ka asë një dallim. Është e njëjtë, ndoshta luksi është tek shezlongët, por gjithçka tjetër është e njëjtë si në plazh publik dhe në privat. Nuk ka tjetri përse të bëj një zgjedhje të paguaj shezlongët dhe të lërë plazhin publik, bosh. Do të bëj një pyetje, Roland, në lidhje me të gjithë ata që kanë pasur një shtëpi dhe kanë pas banuar në Pogradec, pastaj janë larguar për arsye nga më të ndryshme, qoftë jashtë vendit, po edhe në qytete më të mëdha të Shqipërisë. Ka vendosur që këto shtëpi banimi
i japin me qira, për shembull ditore apo javore, por gjithata që duan pushojnë, sepse në intervistat që pash me pushuesit më bëri përshtypje që marrin shtëpi edhe në fshatra, në lagjet përreth, në zonat përreth. Pra, jo të gjithë përqendrohen tek hotelet aty. Ka nga këta që janë ndjen lezetin asaj thjeshtësisë së periferis, pra që gjejnë shtëpiza me pak kushte, jo ndoshta si të hoteleve, po me kushte më minimale, sepse e shijojnë më tepër. Pra, ka edhe nga këta familjarë cilët i përdorin këtë shtëpi dhe i japin kështu me qira? Pa tjetër, aty gjithë zona e Tushemishtit, këtu ku ne kemi dhe gjirimet, është e tëra, krasë atyre hoteleve luksoze dhe resorteve, janë ato shtëpite vogla të lëquara me qira nga familjet pogradesare. Dhe ditin të posha që janë shumë të kënaqur, pasi e ndjeta e privatësia shumë e madhe, ndërsa se sa këto rëmujrat e hoteleve, dhe janë shumë, janë gati prenotohen prej muajt janar ato dhe shkurt dhe mars për 10 ditorët, sidomos po të poshim gushti ishë kompleti prenotuar. Dhe mbeten gjithmonë thash Besnik, mbeten Durrësi dhe Tirana. Do më thëmë, pasi bën një plajë me jodë në rërën e detit Adriatik, 10 ditë të bëjnë shumë mirë të rrishë dhe në Pogradec. Dhe mbeten Besnik atë, ajo që duhet të themi, ja, nuk janë aty 20 vjeqarët dhe 25 vjeqarët që kanë nevojë për më tepër për jetnatë. Aty Pogradeci mbetet i preferuar për moshën 20 vjeqë e sivër. Mos i përjashtoj as nga këta nga dëshira për të eksploruar jetën e natës, se duket sikur ja vum kufirin të tana që një moshe caktuar, po e mirë kuptoj se ku e ke. E zgjedhin dhe një 10 ditor në Pogradec, pasi mund të kenë shijuar sa shumica, do të thosh aty pasi kanë bërë ditë pushimin në Bregdetin e Adriatikut, dhe Tionit, zgjedhin dhe Pogradecin për fundjava. Është mëse e zakonshme, po çikosh aty që Tirana, Durrësi, qoftë edhe për një fundjava, për 2 ditë apo për 3 ditë, zgjedhin Pogradecin. Disa herë e bëjnë si lejtmotiv gjatë gjithë sezonit verës. Dhe bëjnë shumë mirë, në fakt. Unë falenderoj shumë, Roland.